Edicioni 9 i festivalit të këngëve korale për shkollat e ciklit 9 vjeçar të qytetit të Durrësit u përmbyll me fitoren e korit të shkollës Migjeni. Jepet shkollës Migjeni. Në faza finale, juria profesioniste vlerësoi këtë kor me grupin e festivalit, ndërkohë që çmimi i parë shkoi për shkollën Bedrieve Besiqi. Këtë vit, performancet të gjitha koreve finaliste ishin shumë cilësore. Se kemi pasur performanca goxha të larta, gjerasin dhe që ti falenderoj të gjithë mësuesit e muzikës në përshkollat nënvjeçare për angazhimin e madh. Në përgjithësi nxënësit kanë qenë të angazhuar, pjesëmarrja ka qenë mjaft e mirë. Shumë emocionuese ishte hapja e finales së festivalit, ku të gjitha koret e 11 shkollave interpretuan himnin e flamurit. Ky është viti 9 që Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës organizon këtë festival në kuadër të 14 nëntorit, ditës së çlirimit të Durrësit. Shmojnë Durrës, shmojnë festa, shmojnë historinë e kombit tonë. Ndaj dhe ky festival i kushtohet pikërisht këtyre sakrificave, këtij gjaku të derdhur për lirim dhe pavarësinë atë delë tonë. Seriositeti me të cilin të gjitha koret pjesëmarrëse ekzekutuan performancat e tyre, vështirësoi jo pak punën e jurist për të përzgjedhur më të mirët. Në përfundim, secila shkollë finaliste u nderua me çmime inkurajuese.